Përshëndeti ngrohtësisht shumicën e deputetëve e me disa bërje dhe fotografi. Rifat Jashari s'kishte si të mungonte në mbledhjen solemne të legjislaturës së 10 në ndërim të 18 vjetorit të pavarësisë. Salla e Kuvendit këtë të martë priti dhe mysafir të tjerë, teksa një vend i veçantë në rend të parë ju bë dhe presidentit shqiptar Bajram Begaj. Por në këtë përvjetor munguan disa nga protagonistët e shpalljes së pavarësisë. Vetë se i shkrerët e UÇK-s që po gjykohen në Hag, që në krye fjale e kësaj mbledhje solemne. Kjo luftë ishte gjithnjë e drejtë, gjithnjë e pastër dhe gjithnjë e domosdoshme. Çdo përpjekje për ta njollosur atë, për ta relativizuar apo për ta barazuar viktimën me agresorin, është jo vetëm e padrejtë, por edhe historikisht e pavërtetë dhe tërësisht e papranueshme. Se festa e pavarësisë duket më e zbet për udhëheqësit e luftës, se tha dhe Begaj, duke shprehur solidaritet me Kosovën. Ata që dje udhëhoqën popullin drejt lirisë, sot po përballen padrejtësisht me akuzat të montura në gjykatën ndërkombëtare, duke na bërë të gjithëve të ndihemi të fyer, të paragjykuar dhe të akuzuar. Për luftën shtrimtare foli dhe kryetaria e Kuvendit Albulena Haxhiu, e cila tha se nuk mund të shtrembërohet të vërteta historike nga padrejtësitë në Hag. Ne i kujtojmë këto të vërteta sepse populli i Kosovës e përjeton si të padrejtë gjykatën speciale. Dhe këtë gjykim së pari sepse anashkalon vetë rrethanat në të cilat u zhvillua lufta jonë çlirimtare. Kundër akuzave nga prokuroria speciale doli edhe i pari i ekzekutivit Albin Kurti. Brengosemi që krerë të ushtrisë shqiptare të Kosovës e të Republikës Kosovës po akuzohen padrejtësisht sepse ata guxuan të marrin armët për liri kundër shtypjes një shekullore dhe kundër një regjimi gjenocidal. Në përkraje të UÇK-s falen edhe përfaqësuesit e partive opozitare, të cilët çmuan lart luftën e UÇK-s që pasoi me shpalljen e pavarësisë së Kosovës.